Unë e kom shkru gjithë cena. Jo, nona jem, Grace e ka shkru, normal që ti e ke shkru, Grace. Ama ta këshyri? Që? Ka përfitimin shumë të madh. Se në kesh. Shapote bab. A beson se hire me të mëdhaja bile e ke shkru. Ani det zemër, nashta e kom menu, a beson se hire me pyt, pse mos me pyt mëra, beson se hire? Po nuk ka lidhje kur gjë, Grace, që po me pyetja e parë me pyetjen e fundit. Po tash na s'mujna mi bo bre pyetje qysh i bojnë krejt, a beson se hire kush ja ka bo këtë pyetje, ai kallzon? Nuk më nështë mja fut krejt kë, tash prej se hireve ke dalë. Kur e ke zbulu talentin për këndim? Po, ani de? Jo, Grace, nuk ka shansë që ke pyetje bëhet në emisione kështu të dilleve që i bojnë dhe emisione pa lidhje. Kur e ke zbulu talentin për këndim? Pa lidhje, Grace. Pyetja tjetër është që e ke menu që të Grace, Po? cila është pozita jote e preferuar edhe nuk e ke përcaktuar për çka? Po dhe cila është pozita jote e preferuar? E për çka, Grace, pozita preferuar? Hajde, për çka po ta merr menja në ty? Jo, menja jote është për seks, sigurt, apo? Jo, vullnet.